Mirëmëngjes sërish të gjithëve, jemi rikthyer drejt për së drejti në studion ABC-s mëngjesit. Në këtë pjesë të fundit të dy orshit të parë, ju e dini që nga ora 9:11 do të jeni pastaj në shoqërinë Alban Musës. Ora në këtë moment është 8:40 minuta. Dhe do t'ju rrëfejmë një histori shumë interesante, është histori suksesi e një studenti nga Kosova, i cili ka aplikuar për bursë në Universitetin Oxfordit, pasi është pranuar atje, mirëpo ka një problem, sepse është informuar nga universiteti se nuk do të ketë shumë bursa për studimet e magjistraturës dhe universiteti i ka rekomanduar që të konsideroj dhe mundësi të tjera financimi. Besfort Shala është student i cili ka gjetur një mënyrë për të kërkuar donator me qëllim të mirë për të ndihmuar për financimet e studimeve të ti. Besfort, mirë mëngjes. Mirë se vjen këtu virtualisht në studion ABC-s mëngjesit. Shumë urime fillimisht për pranimin në Universitetin e Oxfordit. Na trego pak historinë dhe pastaj do dalim te problematika. Unë në vitin e fundit të shkollës së mesme kam fituar një bursë për një bursë të plotë për studimet matematikës në Universitetin e Primorskës në Koper këtu në Sloveni. Pas përfundimit dhe me thonë në prak të përfundimit të studimeve tash në qëshor apo në fillim të muajt korek dhe të diplomoj dhe faktikisht procesi e aplikimit në për universitetet për programet e magistraturës ka filluar shumë herët përkatësisht në muajin tetor. Pas mbylljes afatit për aplikim në muajin janar, jam informuar se jam pranuar në Universitetin e Oxfordit për studimet e magistraturës në Universitetin e Oxfordit. Dhe, ajo që ndodhë së fundmi, është sepse ti ke publikuar, ka qenë një status në rrjetet sociale, një kërkesë për gjithë ata që të njohin dhe nuk të njohin, kush ka mundësi që të kontribuojë sadopak në mënyrë që ti të ndihmosh financiarisht për të vijuar studimet në Universitetin e Oxfordit apo jo? Po, fillimisht ka qenë një status në rrjetin social Facebook. Jam mirënjohës edhe ndaj medjave të cilët kanë publikuar në portalet tyre, si edhe ndaj televizioneve të cilët kanë transmituar këtë lajm gjatë lajmeve qendrore, pasi që kjo normalisht ndihmon që të përhapet mesazhi dhe iniciativa sa më shumë ndaj donatorëve qëllimir që mund të ndihmojnë që bara financiare ndaj me edhe familjes time të jetë sa më... Mirë, nëse mund të themi Besfort, sa do të vinte ty në ndim një kuot financiare, apo dhe sa ke arritur që të mbledhësh deri në këto momente? Sa dashamirës kanë qenë njerëzit deri në këto momente që flasim? Njerëzit e kam pritur shumë mirë, shumë pozitivisht të sa që e kam pritur. Deri tani janë rridhur 6500 euro, cila për deri sa është një shumë që është ende larg asaj që kërkohet, prapë se prapë është një shumë me cila ndihmon shumë, për shkak se mbulon thuaj se gjysmën e shpenzimeve të jetesis atje. Normalisht, prindrit e mi janë të gatshëm që të marrin një kredi bankare, mirë po sa më shumë donacione, aq më shumë reduktohet bara financiare që vje si pasoje kredis. Unë jam të jetë falenderus ndaj se cilë donator, dhe shpresoj që me se cilë donator jam munduar që të vë kontakte personale dhe shpresoj se do të kemi një bashkëpunim në mënyrë që të kontribuojnë në mënyra të ndryshme për vendin to. Për kur bëhet fjalë që ti nëse siguron këtë shumë parash, ti mund të nisësh të studiosh në Oxford dhe ti besoj e ke llogaritur për pjesën e akomodimit, qëndrimit, ku do të rish? Po, akomodimi do të thotë sigurohet nga universiteti në kuadër të pagesës për shpenzimet e shkollimit.
Studimet fillojnë në muajin tetor, pra kur fillon viti I rregullt akademik, mirë po normalisht se ekzistojnë fate dhe kriteret ndryshme për procesin e deklarimit financiar, përkatësisht deri në fund të muajit qershor duhet bëhet deklarimi financiar për universitetin. Po, dhe pastaj duhet bëhet deklarimi financiar edhe ndaj institucioneve shtetërore atje në mënyrë që të sigurohen se unë si aplikant kam shumën e nevojshme edhe për universitetin mirë po edhe për shpenzimet e jetesis. Bresford, unë e cega edhe në fillim të intervistës që ti në fakt ke aplikuar për pjesën e bursës, por je informuar se nuk do të ketë, nuk ka shumë bursa për studimet e magjistraturës. Kjo përgjigje është kthyer nga është përgjigje zyrtare e universitetit. Po, normalisht ata nuk mund të thonë se nuk mund të thonë paraprakisht se do të ofrohet bursa apo jo. Mirë po kanë qenë të sinqert për faktin se jo shumë bursa alokohen për programin e magistraturës, se sidomos në matematik. Kjo pjesërisht për shkak se programi I magistraturës zgjatë një vit, pra zgjatë shumë më pak se sa programet tjera, mund të themi se është program aftë shkurtër, pra ndaj edhe kjo është njëra ndër arsyet se pse nuk ofrohen shumë bursa. Normalisht ende ka shpresë për shkak se jo të gjitha vendimet për bursa janë marrur, mirë po në të njëjtën kohë është më pasi që pa afrohet të fati I fundit për deklarimin financiar kam vendosur që bashkëpunim me familjen ta hapim një GoFundMe dhe pastaj çfarë dëndime qoftë edhe nga universiteti është e mirë së ardhur, mirë po nuk besoj se kjo do të jetë mbulim I tërsishëm I shpenzimeve. Prandaj edhe kemi iniciuar këtë iniciativë dhe kemi bërë kërkesa ndaj institucioneve të ndryshme për Si matematicien, besoj që I ke llogaritur më së miri të gjitha opsionet, alternativat, zgjidhjet e mundshme, apo të gjitha, nuk e di se si do të rrjedhi e gjithë ngjarja. E ke menduar më të keqen e mundshme që ndoshta do ta humbasësh këtë mundësi, apo shpresa, kurajo dhe besimi mbi zotron më tepër? Normalisht se ekziston mundësia që gjërat shkojnë si më së keqi. Mirë po, si që thate dhe jo, shpresa dhe besimi për njëtën kohë dhe logaritjet cilat I kam bërë, normalisht në bashkëpunim me prindrit e mundësojnë që të bëjoj studimet atje, mirë po, për rrithë kësaj iniciativa ka për qëllim që bara financiare të minimizohet për shkak se normalisht kjo nuk do të jetë barë vetëm tani, mirë po për disa vite për shkak të kredisë bankare. Çfarë të thonë familjarët, jam kurios, flasë jo vetëm prindrit, po edhe të afërm, apo miqë, apo ata që së fundmi të kanë shkurtur në rrjetet sociale, edhe janë solidarizuar me ty, fatkesisht ndoshta një pjesë nuk e ka mundësi që të ndihmoj nga ana monetare, po përgjithsisht se jo shumë shpesh gjejmë personazhe të tillë, cilët kërkojnë hapi një GoFundMe për të ndihmuar për studime në Universitetin e Oxfordit. Raste më tepër kemi pasur raste fatkeqësisht ku kërkojnë trajtime për jashtë shtetit, trajtime mjekësore më të specializuara, por rast për të ndihmuar, për të studiuar në Oxford janë të ralla, për të mos thënë që s'ka pasur. Normalisht përgjigja ka qenë shumë pozitive edhe nga familjarët edhe nga miqtë. Mirë po rastet të tilla normalisht tek në vendet tona janë pak më të ralla. Për ka student shumë të pak të nëqoni një nga Kosova që janë pranuar në top universitete edhe në Evropë, por edhe në shtetet e bashkuarët e Amerikës. Dë njëherë dhe në fakt në shumicën e rasteve janë ofruar bursa dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Mirë po ka edhe rastet të më pashme të studentve cilve nuk I është ofruar bursa
dhe në fakt është disa të herë që ka një iniciativë të tillë, të paktën në Kosovë për mbledhjen e fondeve për të mbuluar shpenzimet e shkollimit. Besfort, duhet thënë që ti nuk është se je nga hiqi këtu, apo nga hiqi u pranove në Universitetin e Oxfordit, sepse ti ke edhe një historik, po themi, çmimesh, fitues i shumë olimpiadave. Që mund të në tregosh pak për eksperiencat e tuat më parëshme? Gjatë shkollës së mesme, sidomos për shkak të inkurajimit nga profesori matematikës në gjimnazin Sami Frashëri, ku kam vjuar studimet të shkollës së mesme, ka marrë pjesë në gara të ndryshme të matematikës. Sa çmime të para numëron? Se certifikata nuk po pyes, po çmime të para dhe trofe. Në gara komunale për 3 vite radhazi kam dalë i pari, pra në garat komunale në Prishtinë, bëhet fjalë për gjatë shkollës së mesme. Në vitin e parë të shkollës së mesme në garat shtetërore kam performuar aq mirë, për pastaj vitin tjetër, në vitin e dytë shkollës së mesme, kam zënë vendin e parë. Pastaj vitin e ardhshëm vendin e katërt, mirë po garët e kanë këtë shpesher ka luhatje, sepse normalisht nuk është vetëm punë, kërkan edhe pak fat gjatë garës, dhe që t'jesh në top form, dhe kjo jo çdo herë është e mundur. Mirë po, unë asnjëherë nuk kam marrë pjesë në gara për shkak të çmimeve. Ajo është një përvojë shumë e mirë cilën e krijon, dhe në fakt unë më së shumë të jam falendërues ndaj sidomos profesorit të matematikës, i cili më ka shtyrë që të marrë pjesë në gara, jo për shkak të çmimeve, mirë po për shkak se më ka ndihmuar shumë që të jam sa më i përgatitur për mirë, duke qartë Besfort që përveç punës tënde, hard working, ti gjithashtu e ke edhe pasion këtë pjesën e këtë fushën e matematikës. Unë shpresoj shumë që kjo intervist tjetë një zë i fuqishëm ndoshta për dikë që po na ndjek dhe që ka mundësi që të kontriboj në shkollimin tënd, duke qënë se je pranuar në Universitetin e Oxfordit, por kërkohet një kontribut financiar. Unë të uroj shumë suksese dhe shpresoj që në qershorë më the që do të mbyllej gjithë në fund të qershorit. Afati për deklarimin. Ne besoj nuk e kemi mbyllur sezonin ABC e mëngjesit dhe mund të kemi një lidhje tjetër bashkë për të qenë sa më facilse, po them, kjo intervistë dhe për të qenë sërish bashkë dhe të tregojmë të gjithëve që ti ja dole që të sigurosh anën ekonomike për të vijuar studimet. Besfort. Shpresoj shumë që do të jetë kështu. Të uroj shumë suksese dhe ushtofshin sa më tepër studentët si ty. Faleminderit shumë. Të përshëndes.